disa, le temi hapa të çuditshëm për Kjarën, dhe e them jo vetëm për Kjarën. Kjarën e kemi parë gjatë të mërzitur, të trishtuar, dëshpëruar, nuk mund të them do ta të drejtë, nuk është se ka qenë një nga situatat më të bukura. Do ta shohim të përmbledhen në të klip dhe do doja, nëse të duan, ta flas me Kjarën dhe me Luisin. Ne shohim këtë. Shumë më të njëmë vëllash, se ti pa apëcion, se va apëcion, se isha apëcion, nash. A do me i kajam, të më shërë shratë? To me ndërë dhe thosë me vjetë, do me në kama në shpirë, qëtë dhe, do me në kama dhe me vjetë. Ka me rojë dhe me kjo, në me në kama, dhe a shpirë. Ke të shka me mua? Po si dhja, të me të pasë? Jo. Pa të e dhe, që shëtësorë? Po shëtësorëm, si pëse më këthen kurizim, po shtrirë, shë normalë. Këndon. Atë shme në kjarë, që dhe që? Mos të asma një që e ti kënë këtë, kam një një tukit rukëtima dhe kaj në amore hanë për të rukëtima të. Da. Prerë të si që si bëmë, se së në për qëtë në nërë, në dhe cërë, po një këmë të rukë një në shërash. Kam të ziku shumë bitë, po është do në gutë me, edhe me dasëm, e me të në. Në kërësën që të ardhe që të du shumë, dhe kash, tjera të stëve të këptosh, në kohën. Edhe sonë të po më ngon, pi klimin si kur nata po më ka plan. Kama më që dhe tjene i tarë me të folë tja shë. Si? A dhe tjene i tarë me një jashtë bërë. Si? Kjojnë, kama, një. Lojtë, e unë jo miri ka shumë me. Si në të mezi në dhe shokë, mos të jashtë. Po duesh të full me ty me ranë që shumë me. Ka shumë. Ta dhe duaj ta bisedonë vetëm. A mund ta flasin vetë? Po, pa tjetër, Luis. Pa tjetër, është dalë? Po. Mund të dalë nga shpia? Kjara. Është rruga më e lehtë për të dalë nga shpia. Dua të dalë tani, në këtë moment. Veçi se po, mund dalim pak jashtë, ai bën. Pa tjetër, mund dini pak jashtë. Nuk dua të flasë asë një. Gjallë. Ti e din që kur kam hi këto, kam hi me një qëllim. Kam hi me qëllimin për me lujtë. Dhe gjithë shka ka kënë lori, edhe pjesa dasmës që është bërë tradit të një Big Brother, është loj, ishte loj, organizu me nga vlaj masi që është tradit, dhe sot ka arkoa me të thanë gjanit në sy. Nuk kam se të gënje ma. Kjarë e ti të këtu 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 kjarë. Kjarë. Do të bësh gruja ime. Për të vërtej ti. Dhe më falj. Më falj të vërat bëve. Më falj. Sinqeresht më falj. Dhe po të kërkoj, realisht, sinqeresht. Do më të vëshme ma. Më falë, në duha të rrasë. Betonë që isha të qëllë të besa. Po, pra nëjë, po. Më duha të ta fuzë një shpukë. E ka hapjara, e ka hapjara. A ishte po, apo jo, se dhe të pritë. Orvana, kish. Orvana,